Do të kalojmë në Shkodër, ku kanë dalë sot për para gjukatës 14 punojësit e policisë të arrestuar 2 ditë më parë. Ata akuzohen për favorizim për tenderat vegjel. Me 10 qytetarë ndërko kanë protestuar këtë mëngjes për para gjukatës së Shkodrës, duke mbështetur njëri tjetrin, pra njërin prej të arrestuarve, më saktësisht komisarin Sajmir Rustemi. Detajet i përcjellën këto momente kolegu Simon Shkreli. Simon, të përshëndes, çfarë masë pritet të marrë gjukata? Deri në këto momente është zhvilluar, pra po vjen zhvillimi i instancave gjyqësore ndaj 14 personave, 9 prej cilëve ndodhen në arrest në burg, 5 prej tjerëve me vendimin e gjykatës arrest shtëpie të datës 21 korrik, kur edhe janë ndaluar. Pritet tashmë në këto momente që ne flasim, kemi të bëjmë me të fundit nga personat e ndaluar, cili po shqyrtohet masa e dhën arresti me burg, ndërkohë që pritet që pas kësaj të merret edhe vendimi dhe të shpallet vendimi ndaj personave të ndaluar. Ajo që mendojnë dhe pritet është, duke qenë se akuzat të cilat janë ngritur ndaj personave kanë të bëjnë me akuza për tendera të vegjël, por integriteti i personave të cilët janë ndaluar gjatë punës së tyre në polici, ku disa prej tyre kanë edhe 30 vite që punojnë në polici, dhe mbështetja që është dhënë nga ana e qytetarëve, siç është rasti ndaj kryekomisar Sajmir Rustemit, i cili ka qenë në postë drejtuese, por me shembullin e tij edhe në luftë kundër krimit ka gëzuar mbështetje edhe të qytetarëve të Shkodrës, tregon që kemi të bëjmë me e qofë ndoshta edhe një presion dhe gjykatës, por që vetë qytetarët shprehen, por edhe jashtë kamrave kolegët e të ndaluar shprehen që besojnë që pritet që të ndalin, si që shifet edhe në pamje, ka pasur një protest të qytetarëve të ndryshem sot për lirimin e kryekomisar Sajmir Rustemit, ku ne kemi marrë edhe intervistat në lidhje me prezidentin, ku në protest kanë qenë përveç familjarëve të afërmëve, kanë qenë edhe qytetarë cilët nuk e kanë njohur Sajmir Rustemin personalisht, por kanë njohur punën e tij në terren. Pritet vendimi i gjykatës, deri tani nuk ka asnjë një dhën nga brenda gjykatës, duke qenë se seanca gjyqësore po zhvillohet me dyert të mbyllura dhe nuk lejohet prezenca e mediave. Mendojmë që do të ketë një vendim të përbashkët për të gjithë të ndaluarët dhe jo vendim për secilin nga të ndaluarët. Ndërkohë, Simon, është pak e rrallë të shohim qytetar në mbështetje të policisë së shtetit. Dhe kjo pikërisht ka ndodhur me komisarin që ju e lartë përmendët. Do të ndjekim ndërkohë edhe opinionet e tyre edhe çfarë kanë deklaruar ata për mediat. Do të them vetëm diçka i sfida që është më vërtet e rrallë, por kur ke bësh me policë të mirë, siç është shef Sajmiri, atëherë normalisht qytetarët sot protestojnë për këtë lloj ndalimesh. Duke qenë se ai ka qenë afër qytetarëve, nuk më takon mua, por mund si gazetar të flas në këtë mënyrë, por qoftë si gazetar në terren, ku ne kemi parë punën e tij në terren, ka qenë jashtëzakonisht korrekt sa i përket raportit me ne gazetarët, por edhe raportit me qytetarët, ndërkohë që ka qenë jashtëzakonisht korrekt edhe në sjelljet e tij ndaj krimit dhe eksponentëve të krimit. Pra, po them fjalën korrekt, sepse ka zbatuar ligjin. Tashmë mbetet në dorën e gjykatës të vendosë nëse Sajmir Rustemi dhe kolegët e tjerë si janë të kanë faj, ose janë të pafajshëm, apo do i fajsoj dhe do i rëndoj. Gjithatë, qytetarët e kanë thënë reagimin e tyre që ofën në prezencën e tyre. Mirë, do doja të ndjekim reagimet e tyre dhe kthehemi sërish bashkë. Tanë shkodranë të njohën, pa të regohet edhe sa që kanë nërë shumë vetëm e mshetë Sajmirin. Asë janë nuk ka shok personal, pa thjesht kënë arë për me mshetë, për me të regohet që shkodranë të mshetë njërëzit e drejtë. Pa ashtu dhe Sajmirin njësat e mshetësim. Normalisht që duhet me lanë gjithë gjatë në dorë drejtësis, por ne kena dalë që figurat si Sajmirin duhen gjithë mund në mshetë, nuk duhen kur mund një losi. Në shumë raste dhe kjo qeveri duhet me vlerësu dhe me i pa këto njërës. Për ndryshe, kam me të vetëm një rrugë, me ikë për i këti vend, sepse nuk duret ma. Besojnë pa fajsin e shef Sajmiri edhe në drejtsin e shtetit, duke e ditë se që ka bo shef Sajmiri për Shkodrë. Ai është një person që ka luftu gjithë më në kundra krimit. Kjo
nuk e di, thjesht besojmë drejtësi, besojmë Zot, që çdo gjë të dalin drejt. Besojmë në drejtësi është një nga deklaratët e kësaj qytetare shkodrane për sa i përket komisarit pra të Shkodrës. Ndërkohë, Simon, e gjithë kjo mbështetje ndaj komisarit, do doja të dija cilat kanë qënë disa nga aksionet e sukseshme të ti? Dhe dim që tani ai është zhvendosur nga Shkodra në Mosgaboj, pse ka ndodhur kjo lëvizje? Vitin e fundit para se Shef Sajmiri të zhvendosej, pra të kaloj në sektorin e rëndit dhe qëtësisë publike si Shef Patrullësh, Shef Sajmiri ka qenë në sektorin e krimeve të rënda dhe të sektorin e antidrogët, pra trafiqeve, kundër trafiqeve. Në periudhën kur ka qenë, pra flasim për vitin e kaluar, Sajmir Rustemi së bashku me ekipin e tij ka arritur që të zbuloj disa shtëpi bari në zonat e ndryshme të Shkodrës, ka arritur që të kryej të bëj zbulueshmërinë e disa krimeve të sakt të cilat kanë qenë pothuajse të pamundura për të zbuluar dhe me shpejtësi të jashtëzakonshme ka arritur që të zbuloj të zbulojë para drejtësisë autorët e këtyre krimeve. Po ashtu Shef Sajmiri ka pasur një sukses jashtëzakonshëm sa i përket rrjetit të tij të informacionit për evidentimin, parandalimin apo edhe për zbulimin e krimeve të ndryshme. Kujtojmë këtu në ngjarjen e ndodhur në Grujë të Re vetëm shumë pak minuta pas vrasjes së ndodhur ku humbi jetën, ku vra freksona e arriti që të zbuloj dhe të dokumentoj vrasjen edhe të zbuloj dhe të arrestoj zëndos prapa hekurave autorin si dyshuar kryesor për cilin ende po vazhdon gjykimi të kësaj vrasje. Pra, kanë qenë një mori e sukses të shtetësi, kujtojmë këtu se ka qenë në vitin 2009-2010 ka qenë i saktuar në drejtoria përgjithshme në grupin e antimafias, pra ka qenë task force antimafias, ku ka qenë në pozicione drejtuese. Dy vite më parë një eksponent i lartë i cili me urdhën nga prokurori i përgjithshëm i Finlandës është zbuluar se po pastrohen lekë e pista përmes bizneseve ndryshme të Shkodrës, është përzgjedhur Sajmir Rustemi që të kryej aksionin dhe arrestimin e personit këtu në Shkodër nga një numër i caktuar kolegësh të tjerë së bashku me kryeprokurorin e Shkodrës ato kohë. Pra, e kanë drejtuar të akën. Janë një mori sukseset për Shef Sajmirin, prandaj dhe vetë qytetare, duke qënë se ka qenë farebrand qytetarve në rastet ndryshme, qoftë edhe me prezentin e ti, qoftë edhe me ndihmën e ofruar ndaj qytetarve për të përndalimin e disa ngjarjeve ndryshme kriminale këtu në Shkodër, dhe kjo të regon edhe me këtë mbështetje që po jepet ditën e sotme nga qytetarët. Shpresojmë që drejtësia të bëjë punën e saktë dhe të kemi një emër ende të mirë për këtë komisar. Edhe një diçka të fundit, duhet të themi institucionet e policisë, gjithë eksponentët e policisë të cilët kanë ardhur nga qaqe të ndryshme që janë ngritur në karrierë, kanë ecur para në qofë edhe me veprime të ndryshme kanë arritur deri edhe në majet e policisë së shtetit. Në momentin që kanë punuar në Shkodër, Shkodra është një qytet që asnjëherë nuk i ha hakun asnjë punojtë, e sidomos punojtë të policisë, duke qenë përveç problematikat që ka Shkodra. Dhe ky është rasti edhe me Simon, falenderoj për gjithçka për tollet, uroj punë të mbar. Ishim me Simon Shkrelin në Shkodër.